dielli dhe orbitat e hënës. Orbita e hënës rreth tokës ndryshon nga orbita e tokës rreth diellit. Nuk mund të ketë kur përplasje ndërmjet diellit dhe hënës. Lëvizja e hënës në orbit është shumë e ndërlikuar. Ajo rrotullohet rreth tokës, bashkë me tokën rrotullohet rreth diellit, bashkë me diellin rrotullohet rreth qendrës së galaktikës. Dhe bashkë me gjithë galaktikën, ajo rrotullohet me orbitën e kozmosit, të cilën nuk e di askush tjetër përveç Allahut të gjithfuqishmit. Këto fakte mahnitëse për rëndësinë e rregullit kozmik u zbuluan vetëm në kohët e sotme, kurse Kurani i shenjtë i ka përmendur këto fakte 14 shekuj më parë në surën Yasin në ajetin 40. As dielli nuk e arrin hënën, e as nata nuk e kalon ditën. Edhe dielli, edhe hëna lundrojnë në orbitën e vetë. Është vërtet një mrekulli shkencore që vërteton se Kurani është fjala e Allahut të gjithfuqishmit.